zot, çfarë vështirësi është të dalësh me karroc. Nuk ka trotuare, po sigurisht se është shtet që mendon vetëm për bosat. O, më raf të pika, jo, mam, jo. Më rëzuar që unë nga gjumi disa herë. E, qëfar bëni mo, pëse po ma mërë një makinën me kavë? Do kaloj ma një ministrë t'i zonjë, e nuk do makina vërdan, se ka alergjin nga pëmpni. O, pëse ministrit, makina ime doja ishi alergjin? Pra, po vini gjopë? Lutëm, ka mundësi mos bërtit, rujqetësin, gjithë me fmitë vogël. Po ti i gjati qa ke që mi zgrudullon s'u të shu? Ha? A më folë, qëfar ke? Më ke parë në dunjerë mami me nerva. Tranquila, mamacita, tranquila. Entiendo, tú eres cansada, pero yo tengo la solución. Son las 5 de la mañana y no he dormido nada, pensando que me diste y no muero no parar. ¡Qué locura! ¡Por mi funi botas! Se fkolla flet spanjisht pa mësua la me fun shqip. Ua, po prandaj s'po fisi ti, se duhet futesh direkt me spanjishtë. Jo, në fakt, se duket se... Ju jeni ajo artistja? Olta? Po, unë jam. Hama, Olta Boka, vite pas vite të, larje pas të, Eurovisioni. O, ignorant, nuk është Olta këngëtare, është Olta piktoria. Nuk jam as piktore, as valtare, d'akord? Jam Olta Gixhari, aktore, la guapa. La guapa, pa, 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 pa. Na falë, Olta, si s'la punoni e shazami dhe langatrojë në gjonët. Ajë, s'ka gjo, po ta falë këtë herën. Mund t'a morësh makinën. Ikë, vazhda. Si është të ju që thejë? Êshtë shefi që vendru s'kuliqit ato jo. Quba. Olta, se ne kemi qenë me i aktivitet bashkë. Mamen mu? Ashtu? Po, nuk më bajmë. Ku kemi qenë? S'mamen? Fajë, s'mamen? Jo, nuk më kujtash. Fajë. Që pim dhe i kaldën njësi të rëgohat barca... Një shimi grupi mod që të rëgohat barcaletë që unë mekëm të qeshtin... Si ku të atë farë? Ku kemi qënë? Nëndër, nëndër tive kemi qënë, pa... A, po pas kemë galua shumë bukurë... Pa, pa, pa... Por që di që si me takuar prapë... Po se në 5 njësi të udesh të gjosh, a unës... Po ti dukesh dhe i pjekur, po që ke... I zjerë farë... Pali... Unë shumë i pjek? Po unë 5 vjetë që kom e që të mbalë në pjekurismi. E që kërë e hoqë e ashtu ngelli, pa pjekë, si që shëftë është ti? Edhe ti sa i dhe mbalë linë, sa i dhe mbalë ngelle. E që do me thonë ti me katë? Që dhe mbalën dhe mush, po ti smush, më qatë dush. Smush, smush, smush. Po ti ke angër që më qakiz me lullë shtrydhe? Pa. Ma ke morë mu më qeftës? Ja. Se ma ke morë më qeftës? Në është qëni nga gjumë? Sa është qëni? Në të muajsh, po ja me trupë sa ty është. Po që ke që qenë se ke mbo një kompliment zonja, po thot që nuk të regoj fare për moshën që kam. Po ti në fakt... Ose, po më qua një bed bush, në sa pasaf. Po ka që vogël sa jeti, unë që ditëm se si nuk unë bed. Kam hum, gjitha të heri kam hum plakës, po, ditë plaka për të bo pazar, më vete mu si për perimeve, njerëzit kujtojnë se isha kivi më fusni në qonë. Ina tulla! Më falë, po me trangujt kanë gatru një erë? Po, pse? Nëse ke, po sturën, dhe më thënërës. Ama, li, të komplimente! Je komplet si trangull, dhe më thënë, havën që jene. Ama, di? Po, me qa miret, Quni? A je hodhi për shkenca politike, po nuk i doli. Po është nëndë muzme, me që do meret? Fakë, fa, unë një vjeqë, preja drumë pëllë. Po, drumë preje drumë e mbetur. A ka mundë si të njëroni makinën dhe tikjun, dhe atë gjobën, bëjni ka ushë. Dhe i këse nuk një zidhe të asë gjë, dhe quni mund të këtë temperaturë, thani, prej ushë. Na me se amasim direkte, i ka me vetet gjitha, bile po deshe ti, i apim edhe në i shurrupë. Jo, jo, jo. Pa me rakë, se janë për fmi i shurrupët. Dhe me thënë, janë për fmi, desha me thënë. Mi ka thonë plaka, i maj me vete, që është periun virozash. Po pëtë një gjosh mu, qunit bojeko. Do ishe një nën shëmbullore të ta miri. Olta, më falë, që sa e ke marrë këtë karrocën? Jo, nuk është e shtrejnët. Keni fmi? Të mit janë rritë, bëjnë karroca, e kom për qunin e pleqnis, për mirë. Po shëqy qeshemi, Olta. Ndo shta nuk e vu të rejnë, po jeni të dy edhe të martumë, edhe me fmi. Edhe?
edhe s'ka lezet. Uaj, disi bënti se i zhapiku vogël që i presin bishtin. Në vend që të përdridhet ai i madhi, përdridhesh ti i vogli. Ore, ka ardhur fundi botës. Beqari i jep mend të martuarve. I paafti i jep mend të aftëve. Ç'u ndodh kështu? Atë jo, unë do iki. Do iki se kam gjithë ditën që merrem me ju. Çunim ka temperaturë, çmenda këtu me ju. Nuk më zgjidhet asgjë. Olta, Olta, je shumë e mirë. Atë gjobën. Merreni dhe bëjni kaush, mos harroni. Na qerasi. Pa, pa, pa. E, Olta, Olta, se rova. Ke shumë, po shumë fala. Nga kush? Nga hormonet e mira.